i si duhet të jetë. Në çdo rrethan dhe vështirësi, individi i zgjedhur nga ky komunitet në çdo hap dhe në çdo nivel përfaqësimi. Faleminderit Lindita për forcën e shëmbullit që ti je. Konflikti brutal politik që na ka shoqëruar fatkeqësisht përgjatë gjithë qeverisë sonë e ka kthyer Parlamentin Shqiptar në shëmbëtyrën më çedukuese dhe më acaruese për nervat e njerëzve të zakonshëm të këtij vendi dhe për çdo që politikën e sheh si një mundësi. Si një mundësi për të dëgjuar, për të kuptuar se çfarë ndodh, se çfarë mendojnë ata që janë përfshirë në arenën e saj. Si një mundësi për të bërë punë të mira bashkë me tjerët dhe jo për të hedhur helm, fjalësh liga për të tjerët. Ne mund të kemi plot arsye dhe mund të gjejmë edhe më shumë justifikime se sa arsye për të thënë se ai konflikt skandalos në atë mexhelis që është prekja e përjafshme e nivelit më të ulët të jetës publike, të sjelljes dhe të komunikimit publik nuk është faji ynë. Por ne nuk jemi sidoqoftë të pafajshëm. Përkundrazi. Dhe faji ynë nuk është se jemi burimi i atij konflikti. Dihet botërisht që burimi është tjetër kush. I njëjti që doli nga thellat e historisë së trisht të shqiptarit kundër shqiptarit, qysh se mori jetë parlamenti dhe nisi jeta pluraliste në Shqipëri. I njëjti që e mori peng sa mundi e kurdo mundi Shqipërinë për mes duar të mbrapshta shqiptare, sa pa jo vetë shpalë shtetë në vitin 1912, dhe që tani më e ka katëndisur Partinë Demokratike në një qisternë të ndryshkur helmi, e cila nuk i bën më as një punë as dreqit vetë. I njëjti që ndodhë për ditë ajrin e jetës politike dhe publike, duke çoroditur këdo që e thith akoma atë ajër me pasionin e dasis vjetër, ndërkohë që shkaqjet e asaj dasie kanë vdekur me kohë e me vakt. I njëjti që elmon për ditë turmën e tij të të kurur si një sy i verbuar nga drita. Fajin është se ne jo thjesht nuk e kemi bërë dot dallimin me bardhësit e konfliktit në atë parlament të shëmtuar njësoj si fjalët e ulta që derdhen aty pa e sapë, po as nuk e kemi bërë të gjithë përpjekjen e duhur për ta bërë të qartë për të gjithë këtë dallim të domosdoshëm. Jeta parlamentare nuk është vetëm arena e seancave kuvendore. As nuk nisë dhe mbaron në mbledhjet, në dhomat e grindjeve të komisioneve të kuvendit. Karigja dhe tryeza e kuvendit janë për të ulur për vendimarjen. Po detyra e deputetit matet me kilometrat e bërë ankëm në lagjet, rrugët, shtëpitë dhe vendet ku jeton e punon komuniteti që i ka dhënë mandatin e përfaqësimit, atje tek zgjedhësit, me komunitetin, me njerëzit më në nevojë, me grupet e interesit, tek antarësia, ku dora, fjala, urtësia e deputetit janë kusht për shëndetin e mirë
dhe mbarvajtjen e jetës së çdo qelizë të partisë.